Pas tre ditëve pushim vllaznia ka zbritur në fushën servitore për javën e fundit përgatitore për ndeshjen europiane të turit të parë të Conference League që do të luhet në transfert me datën 8 korrik përballë skuadrës bosnjake Shioki Birjeg. Ditën servitore në Shkodër deri me datën 7 ku skuadra do të niset drejt Bosnjës pritet të jenë vendimtare jo vetëm performancë sportive të secilit futbollist, por edhe sa i përket formacionit që do të luajë nga minuta e parë. Ajo që pritet më shumë interes është zyrtarizimi në merkato me një emër të njohur si Lidon Latifi, futbolisti Kosovar që ka me shumë sukses në radhët e Skënderbeut të Korçës, ndërkohë që sezonet e fundit e përfundoi në Hungari me FC Puskas Akademi. Për Latifin ka ditë që flitet për veshin kuq blu, por tashmë, sipas edhe informacionit zyrtare nga klubi i futbollit Vllaznia, gjërat kanë avancuar, që do të thotë se mes palëve është arritur akordi dhe pritet vetëm firma në mënyrë që ditën e premte Latifi të bashkohet skuadrës në stërvitje, duke qenë gjithashtu në dispozicion të trajnerit Bardarić Prandeš në parë europiane. Nga ana tjetër, për futbolistët në provë që gjatë ditëve përgatitore të Zlatiborit ishin pjesë e skuadrës, dyshja brazilianë Bruno de Oliveira Souza dhe Wellington Gustavo, si dhe Marko Van Basten Çema, mësohet se stafi teknik ka marrë vendimin për t'i lënë të lirë. Sipas detyuesve, vendimi në fjalë është marrë nisur nga fakti se gjatë kësaj periudhe futbollistike ata nuk kanë qenë në pritshmërinë e asaj që kërkohet për të bërë pjesë vaznisë, sidoqoftë zyrtarisht vendimi për largimin e tyre nga vaznia pritet të, të jepet ditën e premte.